Opozita bën përgatitjet e fundit për protestën e 27 janarit, bashkëmbledh aleatët në selinë e PD-s, ubimi para kryeministrisë do të zgjasë rreth 3 orë. Policia blindon protestën e opozitës, 1500 forca në gatishmëri, edhe agent sekret në terren, SBA dhe Italia apel qytetarëve të tyre që ndroni larg të ubimit. Segmenti i ri i Qukës qaftë-ploç do të përfundojë në vitin 2019. Qeveria synon të realizojë edhe 5 akse të reja kombëtare përmes projektit 1 miliard për rindërtim. Mirdita, zonja dhe zotrinj, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vizion Plus për të njohur me zhvillimet më kryesore të ditës deri në këto momente. Opozita i dha sot dorën e fundit përgatitjeve për protestën e 27 janarit. Lulzim Basha mblodhi aleatët në selinë e PD-s me të cilët koordinoi qëndrimet. Ai deklaroi se tubimi do të jetë paqësor dhe me një pjesëmarrje shumë të madhe. Krerët e opozitës u bën thirrje shqiptarëve të bashkohen opozitës në bulevard për largimin e Ramës dhe krijimin e një qeverie antimafia. Në mesditë, kryetarët e partive opozitare janë mbledhur në selinë e PD-s për të përcaktuar detajet e fundit të protestës së 27 janarit. Por gjatë gjithë këtij muaji, fokusi i organizatorëve të protestës ka qenë pjesëmarrja, e për këtë arsye apeli i fundit i Lulzim Bashës ishte për qytetarët që të bashkohen para kryeministrisë mesditën e së shtunës. Mos rini në shtëpi duke mallkuar, mos rini gojë kyçur e të heshtur para padrejtësive që ju bëhen. Dita e nesërme është dita e shpalljes së bashkimit më të madh të shqiptarëve të ndershëm. Edhe lideri i opozitës Basha edhe kryetarja e LSI-s Kryemadhi kanë theksuar se protesta do të jetë paqësore. Që ne do të jemi në protestë me familjarët dhe çdo informacion apo fake news që shpërndahet për një skenar ndryshe nga një proteste shpreh panikun dhe përpëlitjet e fundit të kriminalëve në pushtet. Protesta e nesme do jetë një nga protestat më paqësore, por do jetë një nga protestat më madhështore që ka bërë opozita në Shqipëri, për të vetmen arsye sepse do të marrin pjesë. Jo vetëm shqiptarët, por do të marrin pjesë edhe ata ndërkombëtar të cilët janë të martuar me shqiptar, do të marrin pjesë edhe ata ndërkombëtar që punojnë dhe jetojnë në Shqipëri. Mësohet se tubimi do zgjas rreth 2 orë. Para protestuesve do të flasin kreu i Partisë Demokratike Basha, të gjithë kryetarët e partive të opozitës, si dhe do të ketë qytetarë që do të tregojnë historitë personale të zhgënjimit nga qeveria. S'kam fitë një vend, mos po më del kaq sa janë, jo ke llogaritar? Ke në ekonomist, do të marrësh dhe një ekonomist në punë. Po. Me qiraje këtu? Patjetër. Edhe taksa pronës së shërit. Edhe taksa pronës së shërit. Domethënë, bëj vetë llogaritë të gjithave, edhe nesër në orën 12. Shifemi aty. Faleminderit. 24 orët e fundit para protestës kanë qenë të ngjeshura për deputetët e kryetarët e degëve, të cilët janë shpërndarë në zonat e tyre për të bindur qytetarët i bashkohen protestës së opozitës. Edhe pse tubimi u paralajmërua menjëherë pas emërimit të prokurores së përgjithshme të përkohshme, kauza e protestës është zgjeruar e ekonomia si më e prekshme për qytetarët ka zënë një vend qendror. Sot po flasim me bizneset dhe bizneset kanë shumë arsye për të ardhur. Vendosja të TVSH-s 20% duke filluar që nga 1 janari, rritja e taksës pronës, rënja e konsumit, rritja e përgjithshme e çmimeve, rritja e faturës energjisë elektrike, rritja e faturës ujit, që nga janari këto bizneset gjithë këtu sigurisht që kanë shqetësime të ndryshme, po kanë një arsye vetëm për të protestuar. Rritjen e taksave, rënjen e konsumit dhe arbitraritetin e qeverisë, një pjesë e madhe e tyre kanë inspektorët e tatimeve për ditën dyert e tyre. Opozita kthehet në sheshin para kryeministrisë për herë të parë pas çadrës, që zgjati 90 ditë vitin e kaluar. Këtë herë në krah të Partisë Demokratike është edhe LSI-ja. E së bashku ato kanë provën e parë sa e mbështesin qytetarët kauzën kundër qeverisë Rama. E pikërisht për këtë arsye, pjesëmarrja është elementi kryesor për të cilin të dyja partitë kanë punuar gjatë javëve të fundit, duke shkuar në çdo qytet të Shqipërisë. Protesta e opozitës përpara kryeministrisë do të mbikëqyren nga një numër i madh forcash policie, pjesë e planit operacional do të jenë edhe agent civil të shërbimit informativ, ndërsa rrugët që të çojnë në qendër do të bllokohen. Rreth 1500 forca policie do të angazhohen të shtunën për mbarvajtjen e protestës së opozitës. Sipas njoftimit zyrtar të policisë së shtetit, është dhënë leje që të protestohet nga ora 12 deri në orën 16.
Të angazhuar do t'jenë forcat e ndërhyrjes së shpejt, ato të rendit dhe operacionale. Gjithashtu do të ketë dhe agent civil dhe të shërbimit informativ shtetëror. Burime pranë policisë thanë se synimi është shmangja e incidenteve, por dhe identifikimi i personave me precedent penal. Për mbarvajtjen e protestës do të bllokohet lëvizja e automjeteve nga ora 10 e mëngjesit në bulevardin Dëshmorët e Kombit deri tek sheshi Nën Tereza, si dhe në bulevardin Bajram Curi deri tek rruga e Elbasanit. Në këtë akse qytetarët duhet të tregojnë kujdes që të mos lënë automjetet e tyre të parkuara, ndërsa makinat e tonazhit të rënd nuk do të lejohen të qarkullojnë brenda unazës së madhe deri në përfundim të tubimit. Kufizimet do të prekin dhe linjat e transportit urban. Autobusët e Tiranës së Re do të kthehen tek sheshi Wilson, kurse linja e Kamzës do të kthehet tek Kish Kafe Flora, ndërsa linjat e tjera mund të devijojnë në varësi të situatës. Automjetet me protestues që vijnë nga rrethet do të lejohen deri tek Pallati i Sportit Aslan Rusi, qyteti i nxënësve deri tek rreth rrotullimi pranë Fakultetit Ekonomisë. Ndonse nuk ka informacion kriminal, policia shprehet se do të ndëshkojë çdo që cënon rendin e sigurinë publike. Kjo pasi gjatë protestës së 18 dhjetorit para parlamentit nuk munguan përplasjet mes policisë dhe protestuesve, ku 6 efektiv mbetën të lënduar ndërsa disa simpatizantë u arrestuan. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës u bën thirrje qytetarëve të saj të qëndrojnë larg vendit ku do të zhvillohet protesta e opozitës. Në njoftimin e publikuar në faqen zyrtare theksohet se një protestë pritet të zhvillohet në datën 27 janar dhe se personeli i ambasadës amerikane dhe familjarët e tyre duhet të evitojnë vendet ku do të zhvillohet tubimi. Përfaqësia diplomatike u bën thirrje qytetarëve të saj që jetojnë në vendin tonë të shmangin bulevardin Dëshmorët e Kombit, sheshin Skënderbej, sheshin Nën Tereza dhe të kenë kujdes nga grumbullimet. Të njëjtën thirrje qytetarëve të saj që jetojnë në Shqipëri ka bërë ambasada italiane. Në reagimin e saj kërkohet që të tregohet kujdes dhe të evitohet çdo tubim. Ambasada shprehet se të gjithë qytetarët italianë duhet të respektojnë informacionet e autoriteteve shqiptare. Qeveria synon të hap vitin tjetër rrugën kombëtare Qukës-Qafploç. Punimet në këtë segment kryesor të juglindjes u inspektuan nga ministra Gjiknuri Ahmetaj, të cilët thanë se aksi do të shkurtojë edhe më shumë distancën e Tiranës me Korçën. Rruga Qukës-Qafploç pritet të jetë funksionale në vitin 2019. Ministri për infrastrukturën Damjan Gjiknuri, gjatë inspektimeve të ndërtimit të këtij aksi, tha se qeveria do të investojë edhe në projekte të tjera infrastrukturore. Ka qenë një nga ato projekte të trashëguara me shumë probleme, por që po futet në rrugën e zgjidhjes. Kompanitë po bën një punë mirë dhe me zgjidhjet e problemeve të mbetura të projektit, besoj kjo rrugë do të jetë funksionale në vitin 2019 duke kompletuar dhe këtë segment siç thash të rëndësishëm duke ofruar Korçën me Tiranën dhe me pjesën tjetër të Shqipërisë. Por njëkohësisht do të hapim dhe ato segmente të reja që kompletojnë arteret kryesore të këtij vendi, duke mos bërë më projekte që nuk të çojnë asgjikundi. Qeveria shqiptare ka hartuar një plan konkret në buxhetin afatmesëm, që krijon hapësira fiskale për investimet masive në infrastrukturë. Ministri i Financave Ahmetaj tha se ato nuk cënojnë stabilitetin e buxhetit. Ka një plan shumë të qartë në buxhetin afatmesëm me hapësirat e duhura fiskale për të kaluar edhe në projektin 1 billion, pra 1 miliard rindërtim, me 5 segmente shumë të mëdha, të ndara gjeografikisht dhe në veri dhe në jug të Shqipërisë, me përfundimin e atyre segmenteve në kuadrin e 3 viteve. Viti 2018 fundi, 19 në vazhdim, 20 do të jenë vite kantieri shumë të rëndësishëm në gjithë Shqipërinë. Punimet në ndërtimin e rrugës Qukës-Qafploç po vazhdojnë në të 3 lotet, ndërsa në total vlerësohet se ka përfunduar mbi 50% e tyre. Qeveria shpall planin kombëtar të gjelbërimit. Brenda 3 viteve do të mbillen 20.200.000 pemë. Për herë të parë do të hartohet inventari digital i pyet. Prokuroria e Përgjithshme ka nisur verifikimet për procedurat e ndjekura nga Prokuroria e Tiranës dhe ajo e krimeve të rënda për rastin e ekstradimit në drejtim të Italisë të Nezar Seitit. Vendimi për ekstradimin u mor nga Gjykata e Tiranës më 23 dhjetor 2017. I konsideruar si financieri grupit Habila, i Seiti u ekstradua një ditë më parë përmes aeroportit të Rinasit, i shoqëruar nga 2 agentë antidrogës italiane. Kjo pasi ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj firmosi kërkesën e autoriteteve të vendit
ushqim. Por krahas vendimit të shkallës së parë ndaj Nazer Seitit, ekziston edhe një mas sigurimi arrest me burg pasi u kap gjatë operacionit në Babis të Vlorës, ku sekuestruan 4 ton kanabis. Ndalemi në të tjera zhvillime, në bim betën të plagosur mëngjesin e kësaj të premte në autostradën Kukës tuneli Kalimashit, një titi Benz ku po udhëtoni një familje o përplas me një kamion me targat Kosovës në vendin e quajtur Fush Dukagjin. Si pasojë e përplasjes, makina u dëmtua pjesërisht ndërsa të plagosurat u dërguan në spitalin rajonal të Kukësit ku ndodhen në kujdesin e mjekëve. Sipas policisë, shkaki i aksidentit ishte humbja e kontrollit nga drejtuesi i mjetit tip Benz. Shqipëria pritet të ketë pas 3 viteve të ardhshme 20.200.000 pemë të reja. Plani kombëtar i gjelbërimit parashikon për herë të parë edhe inventarin digital të pyjeve. Ministria e Mjedisit shpall plani kombëtar të gjelbërimit të vendit. 20.200.000 pemë do të mbillen brenda 3 viteve. Një faturë të lartë ndaj Mjedisit, ministri Blendi Klosi u vendosi bizneseve që deri tani kanë fituar duke dëmtuar ambientin. Rreth 7 milion pemë do të blihen dhe mbillen nga kompanitë dhe bizneset, e përcaktuara tashmë nga ministria. Do të kërkojmë forcë, e tashmë jemi në një koalicion të jashtëzakonshëm me kryetarët e bashkive për të realizuar shlyerjen e këtij detyrimi pa asnjë tolerancë. E po ashtu, kemi folur me shumë nga këto biznes, të cilët janë gatshme të shlyejnë këtë detyrim, pas e ndjejnë që është detyrim i cili i bën mirë të tërëve. Vetëm brenda këtij viti, ministria do të vërë në dispozicion të bashkive 1 milion pemë, të cilat do të mbillen kryesisht rreth shkollave. Paralelisht me këtë proces, Ministria e Mjedisit ka nisur artimin e inventarit digital të pyjeve, dokument që do t'jap informacion për fondin në tërësi dhe gjendjen e pyjeve në mbar vendin. Një minator 55 vjeçar mbeti plagosur rënd të premte në galerinë e minierës së Bulqizës. Ngjarja ndodhi në nivelin 14, teksa 55 vjeçari Naim Gjoka ishte në frontin e punës kur u godin nga një masiv shkëmbor. Kolegët i dhanë ndihmën e parë duke nxjerrë jashtë minierës e më pas u transportuar për në spitalin e Bulqizës. Për shkak të gjendjes së tij, ai u dërgua me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiranë. Grupi hetimor mbërriti në vendin e ngjarjes për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Në minierat e Bulqizës, ngjarje të tilla kanë të shpeshta, vetëm vitin e kaluar humbën jetën 6 minator. Bashkia e Tiranës apeloi që qytetarët të përdorin sa më shumë biçikletat. Erion Velja inspektoi korsitë dedikuara nga sheshi Nën Tereza deri në bulevardin Zogu i Parë. Krahas transportit publik, nxitja e lëvizjes me biçikleta është nisma më e re e Bashkisë së Tiranës. 4.000 mjete të tilla do të vinë në kryeqytet ku çdo qytetar mund ta përdorë biçikletën me një kosto sa gjysma e çmimit të biletës urbanit. Gjatë inspektimit të korsive të dedikuara, Erion Velia ju shpreh optimist për këtë projekt. Ne duam që brenda pranverës të kemi 10 kilometra rrjet minimal të biçikletave, pra një rrjet lidhur nga fillimi deri në fund për pjesën qendrore të Tiranës, edhe besoj që dhe me ardhin e 4.000 biçikletave të reja në Tiranë, pre projektit që nisëm me Bashkinë e Firenzës, ne do të kemi mundësi që të udhëtohet me biçikletë më lirë se sa udhëtohet me autobus. Velia inspektoi kilometrat e para të dedikuara për biçikletat, nga sheshi Nën Tereza deri në bulevardin Zogu i Parë. Ne do të jemi shumë të vëmendshëm me vullnetarët tanë për të orientuar qytetarët që kjo është një rrugë ekskluzive për biçikleta, ndërkohë do të jemi të rrept me shoferët, sidomos ata që nuk respektojnë kthesën e biçikletës dhe nuk i japin një prioritet biçikletës teksa del nga korsia për të kaluar kryqëzimin. Do duhet që të bëjmë të gjithë një sforco, do duhet që të bëjmë të gjithë një përpjekje, do duhet që të kemi të gjithë njërsi dhe dashamirësi për të respektuar një qytet me 1 milion banor, ku do duhet të ketë një rend gjërash. Kursia e biçikletave ka një gjatësi rreth 1.2 kilometër me 2 sense lëvizje. Përveç shtresave të nevojshme të asfaltit, ato janë pajisur me sinjalistikën e dur për orientimin e kalimtarëve dhe ciklistëve. Turqia do të mbështesë ushtrinë shqiptare për modernizimin e pajisjeve dhe trajnimin e forcave tona të armatosura. Premtimin e dhanë autoritetet në Ankara gjatë vizitës që zhvilloi atje Ministri e Mbrojtjes Olta Xhaçka. Kjo është një nga fabrikat më të mëdha të prodhimit të industrisë ushtarake në Turqi. Ministri e Mbrojtjes Olta Xhaçka ishte në Ankara me ftesë të homologut turk Nureddin Çanekli, ku njën nga afër me mjetet, pajisjet dhe armatimet që prodhohen aty.
Ajo mori mbështetje nga Turqia për modernizimin e forcave tona të armatosura. U dakordsuan për mundësitë e shumta i duhet eksplorojmë dhe mora mbështetje maksimale nga kolegu im Janar për plotësimin e çdo kërkese nga Shqipëria. Edhe për modernizimin e forcave tona të armatosura, gjeta mbështetje maksimale për çdo projekt i cili do të gjykohet i nevojshëm për të zhvilluar. Me homologun turk pata veç se dakordsi për të zhvilluar kapacitetet ushtarake. Edhe trajnimi mjekësor i personelit ushtarak shqiptar në Turqi do të vazhdojë dhe do të shtohet për të plotësuar gjithë ato nevoja shëndetësore, mjekësore, të cilat nuk i përmbushim dot në Tiranë. Ministra Xhaçka u takua edhe me të rinj shqiptar që studiojnë në Akademitë Ushtarake Turke. U konfirmova studentëve tanë që shkollohen në Akademitë Ushtarake Turke se do të vazhdojnë të jenë ndër shembujt e mirë të disiplinës dhe profesionalizmit. Ministre e Mbrojtjes u takua edhe me ministrin e Brendshëm të Turqisë dhe shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura turke. Ministri i Europës dhe Punëve të Jashtme Ditmir Bushati u takua në Davos të Zvicrës me komisionerin evropian për zgjerim Johannes Hahn. Përmes një statusi në Facebook, diplomati shqiptar bëri të ditur se në takim u diskutua kalendari politik i Komisionit Evropian me Shqipërinë, si dhe curia e reformave shtet konsoliduese. Bushati nënvizoi se në vitin 2018 është një vit vendimtar për ecurinë e mëtejshme të vendit në procesin e integrimit evropian. Hapja e negociatave për antarësim në BE nuk është as për qeverinë dhe as për opozitën, por për Shqipërinë dhe shqiptarët, përfundoi ministri në statusin e tij. Fundjava kulturore rezervon shfaqje për të gjitha grup moshat në kryeqytet, nuk do të mungojnë klasikët, por as dramat shqiptare. Janari padyshim mund të quhet muaj i skenave teatrale. Të vetmet evente të kulturës gëlojnë aty. 4 teatrët e kryeqytetit numërojnë këtë fundjavë 8 shfaqje e për të gjitha moshat, nga klasikët e deri tek dramat shqiptare apo musical për fëmijë. Më pikantet janë komedia Boing Boing dhe drama shërbëtoret, me skenografi të thjeshta, por me dialog dhe lëvizje aktoriale, teatri eksperimental i ngjit në skenë këto dy shfaqje për një publik mbi 16 vjeç. Po për të rritur, por me më shumë ngjyra si në skenografi, po ashtu edhe në kostume, vinë drama shqiptare Vdiq mbreti, rrof mbreti në teatrin kombëtar dhe nata e 12 e Shakespeare-it në teatrin e Metropolit. Megjithatë, në skenën e teatrit Metropol mos prisni që Shakespeare të jetë aq klasik sa i keni parë gjithnjë, pasi regjizori amerikan Justin Anderson ka eksperimentuar me shumë elemente të traditës shqiptare. Do të ma sillni atë kalorës? Apo të sillem vetë në përhanet aq? Alternativa më klasike në kryeqytet është Don Kishoti me kukulla. Kjo shfaqje për fëmijë rikthehet në teatrin e Metropolit këtë fundjavë. Të vegjëlit që e kanë shijuar më herët Don Kishotin kanë edhe 2 mundësi të tjera në teatrin eksperimental. Safari Livias nuk është thjesht një shfaqje për fëmijë, por në të ndërthuren muzika, videoprojekcioni dhe shumë element tredimensional që e bëjnë magjik këtë udhëtim në skenën teatrale. Për fëmijët 7 deri në 13 vjeç, teatri eksperimental ka edhe një tjetër alternativë, Matilda, vajzën e veçantë që ndoshta e keni njohur përmes filmit me të njëjtin titull, vjen në skenën teatrale si një musical. Nga Elbasani, kandidati për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka apeloi për një fushat larg ndërhyrjeve politike. Rivali i Bashkimfinës shprehu dëshirën që gara të mbetet deri në fund sportive. Presidenti aktual i FSHF-s dhe kandidat për një mandat 5 ka deklaruar se gara për kreun e ri të Federatës Shqiptare të Futbollit në 7 shkurt duhet të mbetet një garë sportive dhe larg ekstremizmave dhe toneve politike. Duka nuk e fsheu ambicien që projektet e ardhshme duhet i vazhdojnë së bashku dhe se është familja e futbollit që do të vendosi se kush kandidat do të jetë në krye. Jam larg atyre, le themi, ekstremizmave politik.
do duhet mbetet një garë sportive, kam kërkuar disa herë që mbetet e tillë, madje edhe gjua dhe tonet e përdora do doja të ishin sportiv. Këto deklarata Armand Duka i bëri nga Elbasani në shkollën Qamil Gurenjaku, ku prezantua nisja e projektit Grow për fëmijët e shkollave 7 dhe 9 vjeç për vajza dhe djem në bashkëpunim me UEFA. Opozita bën përgatitjet e fundit për protestën e 27 janarit, bashamblet aleatët në selin e PD-s, tubimi pa kryeministrisë do të zgjasë rreth 3 orë. Policia blindon protestën e opozitës, 1500 forca në gatishmëri edhe agent sekret në terren, SBA dhe Italia apel qytetarëve të tyre që ndroni larg tubimit. Segmenti i ri i Çukës qafpllot çdo të përfundojë në vitin 2019, qeveria synon të realizojë edhe 5 akse të reja kombëtare përmes projektit 1 miliard për rindërtim. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.